Tri aktor dhe një stand-up komedi franceze që i flet publikut për raportet në çift, duke argëtuar. Shtëpia këtë dëshpëruar i kthehet për 6 faqe në skenën e teatrit kombëtar në Arturbina, pasi ka shëtitur qytetet kryesor të Shqipërisë dhe rëmbyer duartrokitje edhe në Ulqin. Mbi 10.000 spektator, gati 60 faqe. Tradhtia ndarja psikologjia e burrit dhe gruas, trio i Artan Imami, Indrit Çobani e Gentian Zenelaj, surprizojnë në çdo dalje me një qasje të re ndaj historisë. Gjithsesi kush që vjen të shikojë faqen, përveç strukturës së saj, historisë që është e thjeshtë, ai shikon tre personazhe të cilat bëjnë nga një monolog të ri. Kështu që është një pjesë e cila rinovohet, ringjallet si sfinksi nga hiri vetë. Krahas kujdesit për regjin, ku aktori është i lirë të improvizojë, Imami zgjedh një skenografi minimaliste të përshtatshme për shfaqje lëvizëse. Për 10 vjetore çon në Australi dhe për 20 vjetor shkon në Ne. Bravo, bravo. Batutat, loja e tri aktorëve në skenë i jep kësaj shfaqje nga shpirti shqiptar. Me siguri që vetëm Shqipëri mund të thuajë si thuajnë komunizëm, a ka mundësi një minutë, domethënë. Nuk ka mundur të vinë në shfaqje për shkak të angazhimeve me vajzën, por aktori tregon se pjesën e ka konsultuar me bashkëshorten e tij, modele aktore dhe njohse e mire e frëngjishtes, edhe për shkak se pas formimit në Itali, ka ndjekur Institutin e Studimeve Politike në Paris. Unë ze me mua, më tha mua, dhe po mirë, më këtë komedin, se ishte në frëngjisht, kur e lezoja, tha, a tha dash unë idejnë që po, kjo vlen. Pse nuk më ze asë njërë në gojmë? O, që unë i them një falemderit shumë, Floj, që ishte lakmusi i një vepre sukseshme, e falenderoj publikisht. Me Jeromin, personajin e ti që vua ndarjen nga e dashura, me një shpirt të ndjeshëm e deritikue dhe naiv, aktori thot se mund të ketë pika takimi. Ka ndryshuar jeta mua, dhe më thënë, jam bërë akoma më i mirë se sa kam qenë kur ishte eri. Rëfen se po e shijon kontaktin e drejt për drejt me publikun, por nuk e fshe, se i mungon filmi, edhe për shkak të zbejes së prodhimeve kinematografike. Unë jam penduar që nuk kam bërë atëre kur prodhoheshin 12 filma në vit, nga që të rëshëreku i skenarve ishin skematik, patetik, ishin... Mirë, po duhet bëj edhe ato që të mund të bije në sy të regjizorve dhe pasaj të luaj edhe me regjizorët e mëdhenj. E me gjitha të, pritet të shohim në filmin Gjirokastra të regjizorit rus, Yuri Arabov. Është një partizan i shmëndur që është brenda një bunkeri dhe që mendon se lufta nuk ka mbaruar akoma. Nëse është një figurë simbol, një metaforë shumë e bukur. Di që filmi mbyllet me portretin tim, edhe kjo më emocionon.